Hajde, Filoreta. Grek. Përderisa e kini qik në shpër një vojs, edhe për ofenda një vojs një i tërë femen e degenerune, nuk pat kuptaj. O te, qika e mirë. O te, amen kam. O te letë, më s'ma përmen qikën ti më kurë, mojës. Shtë që degenerim një kranës më një më shmi pati. Era pora dhe fundit që ma përmen qikën ti. Jo, nga përmeni se kini vojs shpër. Era pora dhe fundit që ma përmen ti mu qikën. Që ka që më ka të thëmë? Për dërisot e ofendani femën, me ne që anë i vojtë e kinë shpër. Edo se din që atë me thëmë puna dhe botit të që u konë. Apo kuptën? Pa mërë parasysh. Që që ka më në të mërë femën, a kuptën? Nuk mërët më konë e degenerume se i konë pasë. Nuk mërë është me ulli femën, ku shqete? Apo mërë, e femën. Ku shqete, kush? Që i kërëm i kërë 5 vjetë, nuk mërët më kërëm e të gjenerume. Pa mërë parasysh sovjetikor, e kini vojtë shpëk, shtë që nuk mërë shpitoti e të gjenerume. Që ishte mërë 5 vjetë të gjenerume. Po që është din të, e pashkullu me mo, mirë të kanë thonë, e pashkullu me, kax. Jo, i këtë kanë të gjenerume nuk mërë shpitoti e një vojtë, onë jam nështë të pashkullu, për nuk të gjeneraj si te. Shkone vojtë, të gjeneraj si te, grek, të gjeneraj si te. Qështu? Edhe nuk e di në shkonë zë si në degenerume. Edhe e me në kur të vetë se e kini vojtë shpe. Po, e të sërë kini probleme me vetën. Qashtu, me vetën. Kritë ma e mira. Me vetën. Kujdes të unë në zonit ku në amë. Se në slavit nuk të të mjë arritë zonit. Sa kam interesën, bro. O në shëmë vlovi. Këtë shkërkush në po drejtë. Po që të mjë arritë, që përkëm? Po që të mjë arritë, që përkëm? Po që të mjë arritë, e me nga më grek, e me nga më. Këmë bërë respekt se më po ato, shtu që e me nga. Si jo, ja që me ato të zezat e veta. O grek, këmë bërë respekt se më po që ato, shtu që të me në degeneru në shtu që e me nga. Banor, banor, ju jutëm që të si, një qikë shtu. Grek, magje. Magje jam të fuqë. Gura ta, po ta rritë, rritë, që shumë përdem, rritë, që shumë përdem. Stop, veç pak, kujdes, kujdes, januari mikrofonat krejtve, se... Grek, për dërri sot akon dhonë respektin, e dhonë femen, jam që ato, të unë respektun maksimum, shtu që e kje dhe një vojtë shpë, nuk mund është ti me degeneru një femen tjitër. Në regull, shtu që respekt. Në regull, Filoreta, ante? U banalizu shumë kje puna... Kjo puna degenerimit nuk mundet me degeneru kërkush. Ato t'jeni të sigurt. Nëse jeni të sigurt në veprat edhe sjelljet e juja, atëherë tendenca për me ju degeneru dikush është vetëm tendencë. Po nuk mundet me ju degeneru nëse jeni të sigurt në atë çka keni bëju.